Përshëndetje nxënës. Në lëndën matematik, tema mësimit që do të marrim pra është diagrami i venit ushtrime. Rezultatet e të nxënit. Nxënësi përkufizon diagramën e venit, paraqet të dhëna me diagrame ku përcaktohen të përbashkët dhe dallimet midis elementeve. Krijon një diagram veni kur janë përcaktuar disa nga të dhëna. Fjalë kyçe, diagrama veni, grupim, cilësi, klasifikim. Situatat e të nxënit, sjellje shembësh për një studim dhe paraqitje me diagram veni. Kujtojmë tani si kemi klasifikuar objektet ose të dhënat me anë të një diagrame veni. Në këtë diagram pra janë klasifikuar disa figura gjeometrike. Ju shikoni dy grupe. Figurat me ngjyrë blu, pra që ndodhen në këtë anë, kanë këtë, pra këto figurat kanë këtë cilësi, figura me ngjyrë blu. Dhe në anën e djathtë, këto figura kanë këtë cilësi, figura me këndë të drejta. Po të shikoni këtu në pjesën midis dy bashkësive kemi figura me ngjyrë blu dhe që përmbajnë dhe këndë të drejta. Pra katrori është me ngjyrë blu, ka dhe këndë të drejta. Drejtkëndshi është me ngjyrë blu, po ka dhe këndë të drejta. Dhe trapezi që ka këndët të drejta, por ka dhe ngjyrë blu. Kurse këtu kemi figura me këndët të drejta, por janë me ngjyra të ndryshme. Këtu kemi figura të tjera që janë pra me ngjyrë blu. Po të shikoni me kujdes, këtu kemi figura të tjera që ndodhen jashtë, por nuk kanë asnjë lloj cilësie nga këto që janë përmend këtu. Pra këto nuk kanë këndet të drejta dhe nuk kanë ngjyrën blu. Prandaj këto figura janë jashtë këtyre bashkësive, nuk i përkasin këtyre bashkësive as prej rrethyre. Atëherë pra themi që diagrama e venit është prerja e dy grupeve që ka si elemente, elementet e përbashkëta që ndodhen njëkohësisht pra dhe tek njëri dhe tek tjetri. Pra, tham pikërisht pra këto ishin elementet e përbashkëta që ndodhen në pjesën e mbivendosur të dy rrethove. Pra janë elementet e përbashkëta që përkasin edhe njërës bashkësi dhe tjetër. Shohim studimin. Era vizatoi diagramën për parapëlqimet e shokëve të saj për sportet not dhe futboll. Pra, këtu janë nxënësit që pëlqejnë notin, këtu janë nxënësit që pëlqejnë futbollin. Por shikojmë kujdes, kemi edhe nxënës tjetër të tjerë që ndodhen në këtë pjesën e përbashkët. Atëherë ti marrim me radhë, sa prej shokëve të saj pëlqejnë më shumë not se futboll? Pra, këtu janë fëmijë tham që pëlqejnë not më shumë se futboll. Pra numri i këtyre fëmijëve është 7. Kurse sa nxënës tani pëlqejnë më shumë futbollin se notin. Këtu janë fëmijët që pëlqejnë më shumë futbollin se notin dhe numri i këtyre fëmijëve është 8. Shënojmë 8. Sa prej tyre pëlqejnë njëkohësisht të dyja? Pra këtu janë fëmijët që pëlqejnë edhe not edhe futboll dhe janë 4 fëmijë. Cilët prej shokove pra nuk pëlqejnë as not dhe as futboll, janë pikërisht fëmijët që ndodhen këtu jashtë dy bashkësive, Endriti, Eltoni, Maria. Pra, si kuptohet kjo? Kjo kuptohet nga që ato nuk përfshiren pra në asnjë nga këto bashkësi, pra nuk i gëzojnë këto lloj cilësish, pra nuk pëlqejnë as not dhe as futboll, prandaj janë jashtë. Shikojmë me kujdes tani numrat, janë dhënë pra numrat nga 20 deri në 50. Janë numra që vinë njëri pas tjetrit. Bashkësia A janë numrat çift. Numrat më të mëdhej se 25. Kurse bashkësia B numrat çift që janë shumë fisha të 4-s. Ne do të gjejmë pra diagramën e venit midis këtyre dy bashkësive. Ti paraqesim një herë bashkësitë në këtë formë. Bashkësia A, pra numrat që janë më të mëdha se 25, por janë numra çift. Do të thënë janë pikërisht këto numra që do të thënë ndodhen te kjo bashkësia që u paraqet në fillim, nga 20 deri në 50. Pra 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40, 42, 44, 46, 48, 50. Kurse bashkësia B janë thënë pra numra çift shumë fisha të 4-s. Pra këtu janë të gjithë numrat çift që i përkasin kësaj bashkësie nga 20 deri 50, por do të thonë që janë shumë fisha të 4-s. Janë shënuar këtu.
Tani, për të gjetur të përbashkëtat e këtyre dy bashkësive, ne mund të shënojmë edhe me simbolin e prerjes, dhe pikërisht kemi numrat 28, 32, 36, 40, 44, 48. Pra, këto janë numrat që ndodhen edhe në A edhe në B. Pra, janë numrat çift dhe janë numrat që plot pjestohen me 4. Pra, janë shumë fisha të 4-s. Tani ne mund t'i paraqesim në bashkësinë. Bashkësia A kush ishte? Bashkësia e numrave çift, pra numrat më të mëdhej se 25, do të thotë nga 26 deri në 50 është ideja. Pra këtu janë numrat, por ja dhe pjesa tjetër që i përkasin bashkësisë A. Dhe këtu bashkësia B ka këto dy numrat, por janë dhe këto këtu që i përkasin po bashkësisë B. Pra pikërisht këto numrat 28, 32, 36, 40, 44, 48 janë numrat që përkasin edhe A-s, edhe B-s, janë edhe çift, edhe shumë fisha të 4-s. Prandaj do t'i paraqesim në të pjesën e brendshme ose në pjesën e pivendosjes së dy radhave. Dhe kështu, pra kemi paraqitur diagramën e Venit me anë të dy bashkësive. Ju do të punoni në libër faqen 130 dhe 131 dhe në fletë pune faqen 127. Punë të mbarë.